Do që tashmë unë dhe disa artistë tjerë që ka filluar një në kohë me mua dhe që kanë një stabilitet tillë artisti, e kanë mision tashmë që të vazhdojnë të bëjnë një muzikë cilësore dhe duke pas parasysh se si po shkojnë gjërat me muzikën në Shqipëri, është një detyrim më shumë, një obligim më shumë që ta bëjmë patjetër këtë punë. Këtu më qëndrose, normalisht me ty edhe me pak të tjerë. Me shiu në territorin tatë, unë të një vazhdojtë. Jo, po, me një grup shumë të vogël mund të flasë pikërisht për këtë fjalin që të jetë arzë bërthejmë pak më shumë, si po shkon muzika në Shqipëri. Si po shkon muzika në Shqipëri, në fakt. Ti e di si po shkon. Unë e di. Edhe publiku e di si po shkon. Si jashtëmi, por se brëndshmi duat të di. Dhe problemi ky është, domethënë, gjë më çuditshme që të gjithë e din se si po shkon. Por askush nuk i merr frenat në dorën nga ata që duhet ta marrin. Ca thonë që ka fajin populli që unë se mendoj publiku, po thënë. Që unë se mendoj absolutisht. Domethënë, e vetme kategori që s'mund ta marrin në dorë këtë situatë është publiku, kupton? Sepse publiku merë atë që ofrojnë. Unë mendoj që ka fajn media dhe duke qënë se artistët janë të lidur pak shmangshmërisht me median, bën pre e preferencëve tyre. Nëse shumë artistë do bënin atë që duhet bërë, mision e vetë, atë për cilën njihen, të mbajnë atë shtyllën kurizore, të mbajnë karakterin e tyre artistik, që ose të bënin shumë veta, ju siguroj që edhe media pastaj do ishte me rezervuar për të sepse shumica atyre që i ofroheshin medias, do ishte cilësi dhe jo sasi. Shikoj që i keni gjetë ju artistët, politikanët, i keni gjetë të fjalin media dhe op, ma i ngopni ne të gjitha. Acarohem këtu tani, ashtu duhet acarua dhe... Folë keq, që të avullina. Media i paraqet të gjitha, pra media ka dhe Renisin që po intervjuon, ka edhe një personazh tjetër që mund të jetë, po themi, për një kategoritë caktuar të audiencës. Dhe në momentin që unë ja jap të gjitha këto alternativa dhe audienca shkon në masë të kjo tjetra, jo të Renisi apo të Aulona, atëre nuk është më faj medias, në me thënë që vërtet audienca do këtë gjë. Nuk është qështë që media nuk i jep hapësirë të gjitha, sepse unë bërit vërtetës nuk është se kam pas një problem me mbyllin e dyrëve nga media. Qështë është ke sasia, ke përqendrimi që ka media në raport me artistë. Pra, do më thënë, që ose unë dalë, nuk është problemi se unë po japë intervjisën sot, problemi është që ne po flasin për produktin, nuk po flasin për Renisin që vjenë studio dhe fletë bënë një intervjisë. Ne po flasin për produktin. Ate të dojë që këngët e tua në base transmitoshin më shumë, po thua? Pikrisht. Jo këngët e mija, po këngët e gjitha tyre që... E një rrymë e caktuar që ju përfajsonit.